Kryeministri në detyrë Sali Berisha ka mohuar të gjitha zërat sipas tij dashakeq, të cilët kanë folur për një rënim ekonomik të buxhetit të shtetit dhe një pamundësi reale për të rritur pagat dhe pensionet, vendim ky i cili hyri në fletoren zyrtare në një korrik të këtij viti. Duke folur në mbledhjen e sotme të qeverisë, Berisha tha se pensionet do të rriten në masën 4%, ndërsa pagat e buxhetorëve me 5.4%. Kryeministri Berisha tha se ekzekutimi i këtij vendimi nuk u mor më herët për të shmangur zërat, se ai do të përdorej thjesht për efekt elektoral. Çdo qindar e rritjes pagave dhe pensioneve përballohet plotësisht dhe tërësisht që nga viti 2006 përfshi dhe këtë rritje nga të ardhurat e buxhetit të shtetit. Pamjet se nuk do ketë para për rroga dhe pensione, janë pikpamje paniku, të përhapura me qëllime shumë keqdashse. Ka para për çdo rrogë, çdo pension në mënyrën më të padiskutueshme. Fondi i pagave është 100% i garantuar. Këshilli i ministrave miratoi gjithashtu edhe vendimin për kompensimin e pronarëve në Tohola për vitin 2013. Sipas qeverisë, ky vendim sjell krijimin e një skeme të re të drejtë dhe jo diskriminuese kompensimi. Në lidhje me mandatin e qeverisë së tij, Berisha u shpreh se kushtetuta e garanton funksionimin e saj të plot, si në ditën e parë, ashtu edhe të fundit, ndërsa ironizoi zyrat paralele të ngritura, siç tha ai.